Me thënë drejtën, kjo është një pyti shumë interesante dhe ka nevoj për, për të ashtjeluar pak më shumë në detaj. Normalisht nuk plocohet besimi besimtarit dhe i sa ti pranojt gjithë profetet e Zotit, gjëllë Nuk plocohet besimi besimtarit dhe i sa ti pranojt gjithë libra dhe Zotit që Zotit ka zbitur mbi të dërguarit e ti. Dhe pjesë e këtyre librave është dhe unë ose inë Uh, pjesë e këtyre profetëve është Isa, Jezusi alayhi salatu wasalam. Ne e besojmë librin që i ka zbritur ati dhe e besojmë këtë profet këtë dërguar të Zotit. Nëse ne nuk e besojmë këtë profet do të thotë se nuk jemi musliman. Nëse ne nuk besojmë librin që Zoti i zbriti ati, do të thotë se nuk jemi musliman. Mirë po ne në besimin në libr dhe besimin në këtë profet jemi në mes dy ekstremeve. Në lidhje me profetin ndërmjet ekstremit që e bën atë hyj dhe e bën Zot bashkë me Zotin xhallaxhelaluhu, dhe në ekstremit që e mohuan se pranuan si profet. Ne themi jemi të mesëm, themi është rob i Zotit, njëri si të gjithë të tjerët dhe i dërguar i Zotit, profet, për profet dhe më të zgjedhur të Zotit xhela xhelalu. Po kështu edhe nidhi me ungjillin. Ndërmjet atyre që besojnë çdo gjë që ka ungjilli sot, duke thonë se kjo është fjala e Zotit, kjo për ne është një ekstrem. Dhe ekstremit tjetër i atyre që e mohojnë fare dhe nuk e pranojnë. Nëse ne themi, ungjilli është një libër që Zoti e ka zbritur mirë pari, nuk ekziston, Dhe ky ungjill, un injili që është sot në nduar te njerëzit ka diçka nga fjala e Zotit, por nuk është ai, do të thon fjala që Zoti i ka zbritur e, Isa i Tale selam, sepse po ta lexosh sot dhjatën e re, aty gjen një jetë shkrim. Shkoi, lindi, lëvizi, dikush prej tyre tha më që pash njerëzit duke shkruar e pash dhon arsyesh me të shkruaj mbi jetën. Pra dikush një, një dikush prej tyre thot un fola për atë që kam parë dhe dëgjuar dhe mbas saj më njëherë thuat dhe ne dëshmojmë që ky dishepull thatë vërtetën, pra janë shumë argumente që tregojnë se nuk është, do të thonë, që është inspiruar si themin e Kur'anit famëlar. Kanë të diçka të vërtetë në momentin që ftohen njerëzit për të adhuruar Zotin të vetëm pa shok, në momentin që njerëzit ftohen për të lënë ligën, për të lënë kotën. Kështu që kanë të diçka për të vërtetës, por se pjesa tjetër nuk mund të jetë fjala e Zotit. Flas për konceptin e Islamit dhe besimit që trajton feja islame në lidhje me ungjillën ose injilin. E thash të para thënë për të hequr këtë kuptimin ose atë që i vishet muslimanëve se muslimanët nuk besojnë në Jezusin, jo ne besojmë në Jezusin. Atë që muslimanët nuk e pranojnë uh, Ungjillin si libër jo, të shenjtë, jo ne e pranojmë, por nuk pranojmë këtë që sot është ndruar te njerëzit. Për shembull, po të lexosh Kur'anin famëlar, Meryemja ose Maria përmendet në Kur'an më shumë se 30 herë. Jezusi përmendet në Kur'an më shumë se 20 herë, ndërkohë që profeti i Islamit Muhamedi në Kur'an përmendet vetëm 4 herë. Ndërkohë që profeti ka thënë për Marien, për për nënën e Jezusit, ka thënë gruaja më e mirë që ka parë historia e njerëzimit. Do thotë vlerësim, dhe s'ka thënë për nënën e tij. Ka thënë për nënën e Jezusit, gruaja më e mirë që ka parë historia e njerëzimit. Në Krisht një trajtim i shkurtër dhe pozicion, ne i besojmë mrekullit sepse unë po shoh ndonjëherë kur unë me miqtë e mi ortodoks ose me miqtë e mi katolik thonë ju muslimanët kanë pas për shemb debate, thotë ju nuk i pranoni mrekullitë e Jezusit. Përkundër se ne i pranojmë. Madje ne kemi mrekulli që ju nuk i kemi në Bibël, ju kam thënë. Për shembull, ju në Bibël nuk e keni që Jezusi ka folë në ndjep. Ndërsa ne në Kur'an e kemi që Jezusi ka folë ndjep. Pra diçka që Bibla nuk e ka, ne e kemi dhe e besojmë. Ne e besojmë se ai me me emër të Zotit dhe me ndimin e Zotit e ngjallt të vdekurit, shëron të smurët, i zbriti tryeza nga qielli i ka folur të është njerëz që është nga djepi, pra mrekullit ne nuk mund tjetë jetë një jo musliman nëse nuk i pranon mrekullit që Zoti i ka dhënë Jezusit, Isa et alayhis salam. Mirë po ne besojmë se ai ishte robi i Zotit dhe dërguari i ti. Tij. Ashtu siç ka thënë ai për veten e tij, fjala e parë që ka shqiptuar mbasi erdhi në jetën e kësaj bote dhe normalisht ne kemi një kapitull të veçantë që quhet kapitulli mbi Marin, ëh, Suratul Maryam. Pra Zoti flet se si i erdi krye e si i foli, debati, e tjerë, kjo është te me gjërë, ka nevoj për një tajtim të veçantë specifik. Duat të me këto që ne i pranojmë gjitha këto, por se thejmë jashtu si shka thona i për vetën e ti, kale inni Abdullah, ata një el kitab, u e gjale një nëbija, tha, unë jam rob i Zotit, Zotit mua me ka dhe në librin dhe me ka bërë profet. Për këta është të jepot në zërë që në në disa vendën unë gjilë, gjil si apo Mateu, të për shumë që thotë, Uh, vetëm uh, se Zoti më ka uh, Zoti ka thën, vetëm Zotin tënd adhuro dhe vetëm atij vetëm për të bjerë me fytyrë për tokë. Fytyrë për tokë do të thotë sejdë, pra vetëm Zotit lutju, vetëm Zot, pra Perëndis. Ose kur e pyetën, i than, kur do të bëhet kiameti, kur do të ndodh ora, pra shkatrimi, tha atë e din vetëm Ati. Do thotë se ky nuk është Zoti. Etjere, etjere, shumë e tjerë e shumë fakte të argumente që tregojnë pra ne nuk e pranojmë që ai tjetë Zot, pa e pranojmë si profet i Zotit të dërguar të Zotit, dhe ky nuk është vetëm besimi i muslimanëve, kemi një sekt në fenë krishtere, unitarianët ata të cilët besojnë se Jezusi nuk ishte Zot, por ishte i dërguar i Zotit dhe profet pra nuk është thjesht një besim që e kanë vetëm muslimanët, ka edhe sektet krishtere, fraksionet krishtere, të cilat e kanë këtë lloj besimi siç e kanë muslimanët. Pra nuk është ky besim që ne kemi për Jezusin, një risi në historinë njerëzore, përkundrazi kjo është diçka që është e njohur edhe në botën e krishtere. Madje dikur njëri për papëve ka qenë unitarian, pra që ka besuar se Jezusi është thjesht i dërguar i Zotit dhe nuk ka qenë e, perëndi, pra nuk ka qenë pjesë e hynisë dalim tek ajo ku Zoti në Kur'an thot as nuk e mbyten as nuk Normalisht bringe... do dalim tek përgjigjja por se e pash domosdoshme këtë ndërhyrje do të thon për të dhënë një koncept më të gjerë mbi besimin që kanë muslimanët për Jezusin, për Isajin, alayhi salatu wassalam. Normalisht në lidhje me pyetjen që është bërë, Zoti e ka thënë përgjigjen Kur'an, thot Zoti ma wa ma wa ma walakin shubbiha lahum. As nuk e kanë vrarë, as nuk e kanë kryzuar, por se ashtu është dukur atyre. Normalisht komenti i këtij ajeti është transmetuar nga disa për shokëve të profetit sallallahu uh, alajhi wasallam. Ndërkohë që romakët kërkonin Isa në Jezusin për ta ekzekutuar në bazë të asaj që në bazë të vendimit që kishte nxjerr gjyqi i i rabin gjyqi i hebre, pra që ishin prishtrinë hebrejt asaj kohe, ata kishin dhënë okein okay e tyre nëse do të themi kështu për ekzekutimin e Jezusit. Jezusi i mbledh dishepujt e tij dhe u jo thot: "Kush për jush do të shëmbëllo do të shëmbëllohet në fytyrën time, në pamjen time dhe ai do të jetë në të njëjtën grad me mua në xhenet në parajsë." Një djalosh i ri, më i ri ju në mesin e tyre, thot unë. Ai e përsërit i thot Ulu, i thot Jezusi, i thot Ulu, ai e përsërit përsëri për herë dytë, ai thot unë, për njëti djalosh. E përsërit për herë tretë ai thot un dhe thot po ti e meriton. Ky është një koment, një koment tjetër, zotë shëmbullimin e Jezusit ia dha tradhtarit. Kështu që, që ai i cili është ekzekutuar është tradhtari, i cili dhe spionoi për vendodhjen e Jezusit. Për këtë arsye, për tradhtarin nuk diet përfundimi i ti. tij diku në Bibël thuhet se ka vrarë veten, diku thuhet se e kanë ekzekutuar, pa nuk ka gjë të qartë në lidhje me përfundimin e tij. Pra, edhe ky është një koment i arsyeshëm, e rëndësishëm, kur futën ushtarët romak për të rrëmbëyr Jezusin, Jezus ngrihet një qiell për këtë arsye Zoti thot, as nuk e kanë vrar, as nuk e kanë kryzuar, por se u është përngjasuar atyre dhe ne muslimanët besojmë se Jezusi është gjallë, ai është në qiell dhe Zoti do ta kthejë një ditë në tokë për të vendosur drejtsinë në tokë. Ky është koncepti i Islamit ose kështu besojmë ne muslimanët në lidhje me Jezusin, në lidhje me vrasjen e tij apo me kryqëzimin e tij.